Aksi Durrës Kavaj rezervon edhe sfidat më të nxehta të javës së 9 të Superligës, Pesa Skënderbeu dhe Teuta Vllaznia. Kryesuesit e Skënderbeut pasi arritën një fitore të jashtëzakonshme javën e kaluar ndaj Tiranës, kanë një përballje tepër të vështirë në fushën e Pesës kundër një skuadre që zhvillon futboll të mirë, agresiv dhe nuk të lë shumë hapësira të luash. Gjithsesi për koçarët objektivi është një tjetër rezultat pozitiv për të ruajtur distancën prej 5 pikësh në krye të klasifikimit nga ndjekësit më të afërt. Ne kemi treguar gjithë këtë ndeshje që jemi në formën tonë më të mirë, por kjo nuk do të thotë asgjë, në ndeshjen nëse nuk jep maksimumin. Atëherë gjithë këto vlera mund të bien poshtë. Kështu që mendoj që edhe këtë ndeshje duhet të shpalosim të njëjtat vlera që kemi treguar gjithë këto ndeshje dhe shpresojmë, nuk diskutohet për një rezultat pozitiv. Mungesa vetme për skuadrën e Josës është një nga lojtarët kryesorë, Sabien Lila, ndërsa rikthehet braziliani Ademir. Në takimet e tjera Laçi sfidon luftëtarin, Shkumbini pret Apollonin, Flamurtari përballet me Kastriotin, Tirana luan në shtëpi ndaj Kuksit, ndërsa Bylis është mysafir në Berat kundër Tomorit. Pas javës së 8 në renditjen e përgjithshme kryeson Skënderbeu me 20 pikë, i ndjekur nga Vllaznia 15, Besa 14 dhe Tirana në kuotën e 13 pikëve.